Imblodhi 5 vjetor i Unionit Mirdita Diga Shkodër, mërditor që jetojnë e punojnë për shumë dekadash në Shkodër dhe rrethinat e saj, u tubua në këtë aktivitet përkujtimor, ku nuk munguan as intelektual të ardhur nga Mirdita, Tirana, qytetet të tjera. Lidhjet e krainës së Mirditës me Shkodrën dhe anasjelltas janë shekullore, ndaj kjo shoqat pikërisht traditës dhe forcimit të këtyre lidhjeve u shërben. Këtë e shprehin qartë edhe disa nga të intervistuarit për këtë kronik. Shkodra është një pikë lidhëse me shekuj, me Mirditën. Është një lidhje e jashtëzakonisht e mirë dhe të gjitha figurat me vlerë mirditor janë rrit, kanë lind, kanë ose kanë mësu detyrimisht startin e kanë marrë nga Shkodra. Prandaj Shkodra është jo për mua, po është për tanë mirditorët, është sigurisht pika bazë, kyçe, nga cilat janë nisë edhe kuadra e shtu që sot kena si fishta e shumë njerës, shumë të tjerë, të cilët është një listë e madhe që dhe ishala dhe shpresojmë që edhe në tardhme, dhe ditë e sot që edhe në vazhdim, të ketë figurat mëlaja mirditor në Shkodër. Mirdita dhe Shkodra kanë pas marrëdhënie hershme, të cilat edhe mirditorët kanë lanë shumë gjurëm Shkodër. Ne mund përmendim shumë njerës të fushës gjusis, historis, kinematografis, kulturës, artit, politikës, të cilët kanë lënë gjurmë Shkodër dhe me kontributin e tyre, besoj që i kanë dhënë një emër shumë të mirë Shkodrës. Shkodra për Mirditën është nuk mund të mendohet, domethënë Mirdita nuk ka funksionuar ndonjëherë jashtë në pikpamje kulturologjike dhe historike jashtë Shkodrës. Kemi parasysh rrugën e madhe që lidhte Shkodrën me Mirditën, me Abacin, me Selinë, Kapitanatin dhe kalonte për Prizren, dhe ky ka qenë një urb komunikimi nga më të veçantët në Shqipëri. Fakti që prende jeri dhe Abad Doçi dhe krijoi shoqërinë Bashkimi në Shkodër me elitën kulturore të Shkodës, prej këtij inspirimi kemi dhe alfabetin shqip sot e trashëgojmë pikërisht nga ai kontribut i jashtëzakonshëm, shqipshkolla domnosnike etj etj me radhë. Fakti tjetër që përgjithsisht edhe priftrin kanë qenë vinin nga Shkodra dhe ka bacia dhe unë i shoh kur bëj intervista me të moshuar që i thon meshat e heshmurat dhe heshmë në gegnishën e Shkodrës, domethënë ka aksentin e Shkodrës, shumë interesant. Unioni Mirdita ka krijuar deg në të gjitha qytetet e vendit ton, duke bashkuar mërditore që jeta dhe puna i ka hedhur në zona të ndryshme të Shqipërisë. Në Shkodër janë të shumë qytetarët me origjinë nga krahina e Mirditës, ku deri tani vetëm në shoqatë janë regjistruar 200 prej tyre. Një ndër objektivat e afërta të kësaj shoqate është që të evidentoj të gjithë qytetarët mërditor në Shkodër, si dhe të përgatisë edhe një botim kushtuar lidhjeve të Mirditës me Shkodrën.